Martin, çfarë pritmërisht kishe më herët para se të mësoje gjininë e fëmijës dhe si? Unë doja për doja çun dhe dije që ishte çun. Dhe te ne ka qenë që fëmia nuk erdhi i programuar. Kështu që ishte shumë konfuze gjithë situata e gjinisë e gjitha, pavarësisht se festimet u bën, po nuk është se bën festime me këtë idenë që themi që është çun. E morën vesh aty që ishte çun. E morën vesh kur botekon. Kur botekon. Aha. Kemi ndërkohë fotot, ja kjo është sa e bukur fotoja e kësaj e qartë duke. Shumë e bukur, shumë e qartë. Ja 3D, 3 dimensionale, kështu që duket gati ti kupton edhe ti parë edhe portretit ë në një farë mënyrë. Se vërtet gjan pastaj, po ta krahasosh pastaj. Po ta shihsh mbrapa gjan. E shikon që gjan ka goxhan gjashmëri. Ktu është dita e parë, në momenti i parë që ma kanë dhënë krah, ishte edhe ky, pati goxha konfuzion, domethënë ku shkova, sepse unë nuk e dija çfarë do ndodhte. Ne ishim në spital, unë po prisja që më thrisnin se u bë me operacion, domethënë në lindje natyrale. Ndërkohë që prisa llogaritë që okay, nuk do bëhet tash dhe lëviza një moment. Momentin që lëviza, unë ka 4 orë që po rrjedh. Momentin që lëviza, unë doli. Kështu që erdha me vrap me vones. Hyra brenda, ndërkohë ajo nga që po mpriste gjatë, që unë sa erdhe nga poshtë lartë sala, më çoi me vrap, më çoi ke sala, takova Amandën nuse. Ajo ishte shumë emocionuar, të gjitha po e qeshu dhe që aty u qetësova pak, dhe ajo një moment ma merr çunin, ma jep dorë dhe unë griva, se s'dija çfarë më bën. Edhe po e shive, është emocioni që është gjë fantastike, më thonë, një ndjesi shumë e bukur. Aty e kuptova vërtet që tash u bëre me fëmijë, se deri përpara ishte më shumë shaka. Po në ato moment unë griva dhe thashë, unë tash çfarë të bëj me këtë. Si mund ta maj, apo e maj mirë, thashë Amanda, po e maj mirë? Po mirë tham duket, unë s'di gjë për vetë. Pastaj kërkova ndihmën e vura dhe aty filloi u qetësova gjendja, filloi u bë gjë më e rregullt. E bukur, mirë. Momentin ju e keni mësuar nga Ekoja direkt atëherë, siç një pjesë e mirë e jona kanë marrë vesh aty gjininë dhe më pas kur kanë bërë këtë festën e bëjnë më shumë për të tjerët, ë për të organizuar këtë momentin e spektaklit pak le të themi, po që është shumë i bukur gjithmonë. Juve si është përdat pas lajmit? Do si lajmëruat? Pa telefon gjithë pastaj bëm mbledhje. Bëm një mbledhje me shoqërinë, një mbledhje me prindrit na këto. Për djalin, pra. Që në fillim ai përcaktoi. Ishte për fëmijën, nuk ka rëndësi të ishte çuna godhë, u bote kjo mbledhje. Se aty lajmëronit më pas gjinin, apo... Jo, gjinin u lajmëron telefon që atë ditën. Nuk priti njeri. Kalojmë tani tek Romina. Romina, lajmin e vetë jashtë zakonshëm të ndarjes të binjakve, është lajmë fantastik, kur thua janë binjak. Nga një periudhë gjatë pritjeje, emocioni ka qenë i pamatë për juve, po besoj edhe për gjithë të dashurit tuaj, apo jo, kur e kanë mësuar. Në fakt, neve lajmin që do bëshim prindër të binjak, e kemi ndarë me prindit e mi dhe të bashortit për natën e krishtlindjes, dhe ka qenë një emocion tjetër i veçantë, ndërsa për pjesën e gjinisë, ne donim të prisnim pak. Sot trendi është në momentin që bëhet një analizë nipti, nga java 10-13, të bëhet gender reveal. Gjë që unë nuk e doja, duke dëgjuar gjyshen që duhet presë që fëmijë të ndjesh gjallë. Fëmijët të ndjesh gjallë të lëvizin, prita, dhe ime motër pa u bërë unë ende nënt, pa që në pritë të ëmbër, më thoshte, kur të mbetësh ti shtatë zanë, unë do të djegë. Po e mund tezë, unë do të djegë, dhe në faka që në ajo organizatoria e gjithë festës, që kënë që dojë në të një të ditë me ditëlindjen time, ka qenë një emocion i paparë. Sa e bukur kjo foto, shpërtimi, ka qenë shumë njerëz, sidomos kur kemi shpërndarë në rrjetet sociale, pyesin si përfundim çaj ishte, se kanë shpërthyer të dy ngjyrat. Derisa morë vesh që ishte binjak, ka qenë emocion, unë kam qartë, dhe pse si mjeke të drejtën, kur shkoja për ekografit, është e pashmangshme që ti ta kthesh ikësyrën dhe ta kuptosh në momentin që ai është duke bërë eko morfologjike se çfarë është. 100% nuk e kisha. Ishte në gjendje ta dalloje vetë. Isha në gjendje ta kuptoja, por në momentin që ti e thua me zë të lartë, e bërt ja thua familjarve, ja thua motrave, apo vlezeve të bashortit, kam qarë. Kam qarë dhe për mua është, nuk e kësha menduar në jetën time, shpesh e thuja Zotit pse mua, për historit e më parshme, po ndosha Zotit kështë ruajtë të vërtet një bekim akoma dhe më të madhë, dhe sot e të më thotit falem dhejtë për vuajtët për para, që pas të ruajtë të bekim ka shqipë. Edhe ti, gjitarisht për erë të parë, e ke mësuar në pestën e zbulimit të gjinisë. Ajo është e bukur, është e ndryshe, nuk do ishte dhe ajo reagim. Pra, ka dhe plot që e bëjnë edhe për vetën e tyre, pra organizohet në këtë formë,
që ti të mos e mësosh, e merë ato zarfin e tonë. Mendoj që është emocion më i veçantë, moment që dhe prindrit e marrin vesh aty. Në momentin që kam parë gjyrën rozë, jam gëzuar pa mas. Gjithmonë të zotë. Dhe doje me patjetër një vajzë. Nuk ishte rëndësishme. Sigurisht të vinin të shëndetshëm, uroj të vinë sa më të shëndetshëm. Momentin që kam parë rozë për mua ka qenë. Vajzën e sigurove, pastaj ty më dy kishte bashkë të donte. Bashkë të ishin të dëshuar. Po, shumë e bukur, në fakt, dhe juve, tamam, ju ka gëzuar të dyve njësoj, që që se cili përqëmërit e vete ka plëcuar në këtë rast, që jeni në regull dhe festa shumë e bukur. Ju keni bërë në Tiran festën, në? Po, e kemi bërë në Tiran, dhe në fakt, në këtër video në kam hedhën rritë mija sociale dhe shbërë virale. Shbërë virale, pëndosha për emocionin e hedhës time, ose për pjesën që kanë qenë dy ngjyra dhe shumë njerëz nuk e kuptonin dhe pyetja ishte çfarë ishte si përfundim. Ne kanë menduar si shaka të plasë së dy ngjyra. Unë nuk isha atë, vetëm isha shtatzane. 5 muajt e para munduar të limitohem dhe nga puna në klinik, ndoshta ndonjë paciente ime, por në rrjetet sociale kam qenë pak e tërhequr dhe në fakt më pyetën çka ka ndodhur, pse nuk jam më aktive. Kështu që lajmi ishte jam shtatzan, jam binjak, por pastaj edhe gjinia. Domethënë thashë në të njëjtën festë tash të gjitha. E qartë. Shumë emocion për mua. Është shumë e bukur dhe madhështore në fakt, se edhe ato ngjyra shumë të forta. Të theksuara, kështu që në audio kur dëgjohet numërimi dhe gëzimi të gjithë familjarëve, realisht kanë gëzuar shumë. Është emocion. Unë nuk po të kthehesha, do ta bëja edhe 10 herë këtë festë. Këtë motrës faleminderit që blen një kujtim kaq bukur.